Dhe në atë moment ti s'kon më në radhë, ti s'ke më nevoj për mikë që të futesh për radhë, ti nuk e nevoj më për një kushëria të kësë për teli që të po, unë të njofë ty, ti s'ke nevoj për tesër partije, kështë më radhë. Po, pra ma ka të të i bënë, Edhe pa mikë fare. Po, që atë temë, të shikë. Jo, kështu thoni jo, se unë e kam shpjegimin tim. Uh, Zutë Kri Ministrë, dhe kërë. Në sëmëris për ndjek, sepse unë po them të kundrë, unë po them që edhe për fenomenin e zhvillimeve të palishme në teritor, po bëjmë të njëtën gjë, si ajo që kemi bërë për shërbime digitale, që do të thotë që pamja e zhvillimeve në teritor, e hartës, e volumeve, e ndërtimeve, e lejo ndërtimit, nuk do tjetë më një pamje ekskluzive për syt e një inspektori atje në atë parcelën që aji duhet në buloj, por tjetë një pamje transparente për të gjitha institucionet do të shkoj në ekran edhe shefit komisariatit, do të shkojnë në ekran edhe kryetarit, edhe drejtorit gjithë inspektore, do të shkojnë në ekran edhe bashkive për kace, do të shkojnë gjithë në ekran, do jetë hapur, transparente, do thuhet këtu ka një gjë që shkon, ka një volum, Që është shkon. këtu ka një grop që nuk duhet të hapet. këtu kishtë ngelur e gjitha që të, mjim, të digitalizohet sistemi për ta është fatkësi shumë e madhe të dakor, dakor. të me muri shumë. Jo, jo, është, jo, e madhe që tu kush dhe nuk mban përgjësi, se kush na ka qeverisur, në qoftë në pushtetin vendor që. e kuptoj kush që bëni ju, nuk i fat i ri përgjegjësi. Kush i nxjerr këto përgjegjësi? Kush i nxjerr këto përgjegjësi? Kush do t'i nxjerrë këto në gjithë i engarkoni vetën me në një përgjithë? e qeveris është të reformoj, të modernizoj strukturat, dhe t'i bëja to sa më funksionale, dhe t'i heqë ato sa më shumë nga subjektivizmi personave. Ndërsa, historia se pse kë kati këtu u bë, dhe pse i kati aty u bë, dhe a ka aty një mardhënje rëshfeti, apo, apo është aty thjesht një uh, ngërqë, apo një pafësi, apo një mos shikim, janë qështje që i trajton drecësia. Pra është drecësia e cila mbasit ti qonë denoncimin, dhe ne i kemi quar denoncimet, e merë denoncimin, dhe shikon që këtu kemi të bëjmë me kate paleje. Dhe atërre, ajo drecësia dhëtë i jetimit dhe thotë, kush dhëtë i kontrolloj, kush, kush e ka detyru këtu, kush e ka detyru atjetë, ti thërrasi, ti dëgjoj, të kuptoj, përse qeveria i bëndon.